shëndetje, është një kënaqësi për neve si kompani, prezenca e kryeministrit, e falenderoj, edhe për punën e bërë gjithë këto vite. Faleminderit. Faleminderitari për mikpritjen, është gjithmonë kënaqësi që të vim në punën tënde për të parë edhe arritjet që ka biznesi yt dhe sukseset më tejshme. Sa i takon biznesit në qytetin e Durrësit, ne kemi 3 vite të paktën që unë drejtor, që kemi një bashkëpunim shumë të mirë me njëri tjetrin. Keni qenë në krahanesh edhe gjatë sfidave të mëdha që kemi patur, pandemi, tërmet, ku shumë hotele të Durrësit hapën dyert me njëherë për stërvuar familjet e pasreja. Pastaj më tej biznesi na u përgjigj sërish gjatë krizës së pandemisë, duke dhuruar shumë pakë ushqimore apo të gjithë nevojat që kanë pasur familjet, pensionistët në qytetin e Durrësit. Nga ana tjetër sot, nëse flasim për një bilanc apo për një klim të biznesit në qytetin ton, kemi rreth 156-160 hotele të hapura në qytetin e Durrësit, të cilat operojnë në kohë gjithvjetore dhe sezonale. Nga ana tjetër kemi shumë biznese të reja të cilat janë regjistruar në këtë katërvjeçar. Sigurisht viti pandemis ka qenë ai më pak i dëshiruari prej sfidave që solli, dhe nga ana tjetër kemi pasur mundësi që në qytetin e Durrësit me investimet që kemi bërë, qoftë në infrastrukturë turistike, por edhe në infrastrukturë rrugore, t'i vim në ndihmë biznesit patjetër. Dhe sot fatmirësisht në qytetin ton kemi thënë dhe disa herë në fakt, kemi mbarka ndërkombëtare të cilat kanë zgjedhur qytetin e Durrësit të ndërtojnë infrastrukturën e tyre turistike. Tashmë shumica e tyre janë të hapura, një pjesë është në strukturë, në konstruksion. Dhe shpresojmë që ne patjetër me projektet madhore që kemi së bashku do të bëjmë të mundur që të akomodojmë dhe të mirëpresim dhe bizneset tjera dhe sektor të posaçëm që mund të zgjidhin qytetin e Durrësit për të ndërtuar infrastrukturat e tyre. Unë kam një sfidë ose një problem të cilin e kam hasur gjatë këtij trevjeçari, në cilin në 10 persona që takoj gjatë ditës, 8 kërkojnë punë në shtet. Për këtë duam që të kemi një koordinim akoma më të mirë midis sektorit privat dhe atit publik për të informuar të rinë për mundësitë e mëdha që ka qyteti Durrësit dhe për t'u larguar pak nga ajo kërkesa e punës në shtet, sepse shumë biznese kudo që takojmë kanë nevojë sot për ekonomist, për jurist, për profesionist, por edhe në sektorin e industrisë, pasi Durrësi ka një kërkesë të jashtëzakonshme edhe për industrinë. Ne e shohim këtë në kërkesat për leje ndërtimit që japim. Kemi dhënë vetëm në këtë trevjeçar mbi 60 leje ndërtimi për kapanon industrial dhe kryesisht të vendosur në zonën në veri të qytetit, aty ku do të akomodohen edhe portet e reja, porti i ri i Porto Romanos. Thënë këtë, duam që në vijim të punës tonë, në trevjeçarin e arshëm, të kemi një koordinim me cilin do të meremi në mënyrë të posaçme për kërkesat për punësim që kemi në institucionin tonë për t'i deleguar ato dhe për koordinuar më tej me ju. Me projektet madhore që kemi hapur, që kemi me kryeministrin, mendojmë që Durrësi do të jetë një qytet me një potencial të madh ekonomik, por dhe për të punësuar të rinë që janë qytetin tonë, dhe pse jo dhe jashtë qytetit të Durrësit. Faleminderit gjithëve për prezencën tuaj sot. Ja kaloj zëvendës ministres fjalën për më tej kryeministrin. Faleminderit. Përshëndetje gjithve, shumë faleminderit edhe nga unë për mikpritjen. Faktikisht ky është një takim në vijim të takimeve që ne kemi bërë pranë Ministrisë Financave dhe Ekonomisë përpara se të merrnim vendimin për rritjen e pagës minimale, për cilën do flasim sot, qoftë për pagën minimale, qoftë për gjithë reformën që po ndërmerr qeveria për sistemin e pagave. Ajo që dua të them është na vjen mirë që jemi këtu, sepse shpeshherë nuk dalim nga muret e zyrave tona, apo dhe juve nga i ambienti ku punoni, për të folur dhe për të komunikuar, si që po komunikojmë sot, për gjithë probleme që mund hasni, pasi ne jemi këtu për të marrë vendime, për politikat e duhura, jo vetëm për çështjen e pagave, po për gjitha çështjet që shqetësojnë biznesin. Po të flasim pak për pagën minimale dhe çfarë po bën aktualisht qeveria dhe Ministria e Financave, do doja të sillja në vëmendjen tuaj dy gjërat. Pse po bëhet pikërisht në këtë moment?
ky është momenti dur, pasi edhe nga dhënat që kemi parë, rezulton që të gjitha bizneset kanë qenë në koherencë të plot me këtë politik, që përpara se të ndërmerrte qeveria këtë politik. Në sektorin ku jemi aktualisht, pra sektori përpunimit dhe prodhimit, janë rreth 8513 biznese, nga të cilat 57% rezultojnë që të mos kenë asnjë punonjës me pagë minimale. Edhe biznesi ku jemi sot, nga gjithë numri i të punësuarve, rezulton se ka vetëm 3 punonjës me pagë minimale. Dhe këto jam e sigur që janë në pozicione mbështetëse, që do thotë biznesi ka qënë pararendës i këti vendimi që ka ndërmarë qeveria tani për rritje në pagës minimale në nivelin 20.000 lek. Momenti është shumë i përshtatshëm sepse po përballem me disa sfida. Ajo më e madhja që është dhe sfida globale janë ndryshime demografike, pra plakja e popullsisë, migracioni dhe gjithë dinamika e mobilitetit dhe lëvizjes së fuqisë punëtore. Dua të referohem shkurtimisht vetëm një studimi të OECD-s për të sjellë pak gjërat në perspektivë. Aktualisht në vitin 2020 ka pasur rreth 261 milion emigrantë në gjithë botën, që do thot 3.6% e popullsisë botërore, dhe vetëm në Europë kanë qenë 23.7 milion, që do thot 5.6% e popullsisë së Evropës. Pra nuk janë vetëm shqiptarët që largohen për në vendet europiane, janë edhe shtetas të tjerë nga vendet e rajonit, të cilët largohen për një pagë më të mirë. Që do thot ka ardhur momenti që për t'i paraprirë një katastrofe në forcën punëtore, duhet të rishikojmë jo vetëm pagën minimale, por të gjithë sistemin e pagave në tërsi, ka filluar aktualisht me sektorin privat dhe shumë shpejt Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë po punojnë një grup ekspertësh nga organizata ndërkombëtare e punës në mënyrë që të vendosim një qasje sektoriale, po vendosur edhe një pagë minimale në terma sektori dhe profesioni. Ndërkohë që është miratuar ajo për cilën juve jeni njohur edhe në media, që është reformimi i sistemit të pagave në sektorin publik. Nga sektori publik do të filloj dhe në këtë mënyrë do të vazhdoj edhe me sektorin privat. Megjithatë, neve nuk jemi këtu për të folur vetëm për problemet që duhet të adresojmë neve në lidhje me pagat, por edhe për probleme që ka biznesi në lidhje me këtë vendimarje. Për këtë qëllim, ne kemi studuar dhe mirë analizuar edhe gjithë ato subjekte apo biznese dhe sektorët përkatës që do të marrin edhe subvencioni në kuadër të rritjes pagës minimale, që subvencioni për kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, pikërisht në ato biznese të cilat përballen me kosto të larta të forcës punëtore, që janë biznese kryesisht në industrinë përpunuese. Nga gjithë takimet që kemi bërë me kryeministrin gjatë ditëve të fundit, na rezulton që me të drejtë disa biznese e shohin problemin nga krahu tyre. Ne nuk jemi këtu vetëm për ndihmuar punëmarrësit, pra për t'i bërë punëmarrësit që të kenë një pagë më të mirë apo një motivim financiar apo kushte të denja pune, por për të zgjuar edhe problemet që ka biznesi. Dhe dje në një nga takimet, një ndër shqetësimet e shprehura nga një biznes ishte fakti që pasi rekrutojnë punonjësit për të punuar në biznesin e tyre, ata largohen pa përmbushur kushtet e kontratës. Sigurisht që ne jemi në djeni edhe të problemeve me cilat përballet biznesi. Edhe për këtë qëllim, po ristrukturohet e gjithë drejtoria përkatëse në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë për të shqyrtuar të gjithë çështjet dhe marrëdhëniet kontraktuale, jo vetëm të kontratave kolektive të punës, por dhe kontratat individuale. Mënyrë që të ulim në një tryezë punëdhënësin dhe punëmarrësit dhe gjitha shqetësimet apo gjithë problemet që ata kanë në marrëdhënien kontraktuale të zgjidhim në mënyrë jashtëgjyqësore, pasi proceset gjyqësore janë proceset të cilat zgjasin dhe kushtojnë pafund, ndërkohë që këto janë shërbime që do të ofrohen nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë pa pagesë. Doja kaloj fjallën Zotit Kryeministër dhe në fund besoj se krahas këti shqetësimi që shfaqi ky biznesi caktuar dje, mund të parashtroni dhe juve probleme që mund keni dhe si mund t'i adresojmë, pasi pikërisht prandaj jemi këtu sot që t'i diskutojmë gjërat dhe t'i adresojmë. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe shumë respekt për në radhë parë punëtorët e këtij kompleksi, i cili është një kompleks spektakolar për hir të vërtetës, dhe këtu merita është
si për Marsit. Ne jemi takuar disa vite më parë, kur sa po kishte filluar hedhja e themeleve të reja të kësaj kompanie këtu, të vendosur këtu me këtë ambicie. Sot realiteti është para syve tan dhe përpara sa të vinim këtu ishim duke diskutuar me Sipërmarsin, me papin, dhe e pyeta për pagat. Unë i dija se i kishim marrë informacione më para që pagat këtu ishin goxha domethënse në kuadrin e përgjithshëm të biznesit, por qëlloj që mumi tavolin ishin ishte lista e pagave dhe unë dëshiroj të them pak shifra që gjeta këtu në këtë list, ku e para e njerë gjeta vetëm një individ me pagë minimale dhe ai është personi që kujdeset për lulishten dhe natyrisht jo në kohë të plot, me gjitha të pavi përmtoj që edhe ati do t'i arrisi pagën. Ndërkohë që të këtë nuk e them parësye, për përkundër e zi, kam një arsye të fortë që ta them, që ta dëgjojnë ata që po na ndjekin dhe ndër ata që janë pak ose as pak të informuar për këto realitete, ku pagat janë realisht krejt ndryshe nga çfarë janë të fiksuar pjesa e tyre që thonë në Shqipëri nuk punohet, se nuk shtyhet me 300.000 lek të vjetra, etj. Etj. Këtu jo që s'ka 300.000 lek të vjetra, por këtu po i marrë me radhë vetëm nga fleta e parë që të mos zgjatem dhe mos ju lodh shumë, 2.5 milion të vjetra, 770.000, po vazhdojmë të reja tani se është mirë që të qëndrojmë tek të rejat, 88.000 lek, 88.000 lek, 94.000 lek, 129.000 lek, 80.000 lek, 90.000 lek, 94.000 lek, 87.000 lek, 75.000 lek, dhe kështu vazhdojmë faqet e tjera dhe është paka shumë ky nivel. Dhe të gjithë punojësit me sigurimet e plota, shoqërore, shëndetësore, e kështu me radhë. Kjo është rruga. Kjo është rruga që bën që, siç mësova nga papi, edhe disa punojës që kanë ikur, janë këthyër për sëri, që kanë ikur jashtë. Është normale që njerëzit duan të provojnë dhe duan të sfidojnë situatën në të qinë gjëndën me idejnë që duke ikur jashtë do kenë një mundësi më të mirë, do marrin, do paguen më shumë e tjere tjere, por patë vënë fare në diskutim që po të shkosh në Gjermani, mundësit janë shumë më tepër se sa po të rishë në Shqipëri, edhe pa diskutuar fare që ku është Gjermania dhe ku është Shqipëria sot, shumica nuk bëjnë një sap më të gjatë se sa pag për pag. Dhe pa tjetër që në Gjermani, një punëtor që ka aftësit e punojësve këtu, që janë punojës kualifikuar, nuk janë punojës që vinë nga rruga, sepse kjo është një fabrik që bën eksport elementësh metalik deri dhe në Hollandë, nuk merë atje 88.000 lek, apo 77.000 lek, apo 90.000 lek, apo asë 120.000 lek, merë më shumë. Por ama, ky është vetëm krahasimi i parë
që i shtyn shumë që t'hikin. Pastaj vjen pjesa tjetër. Sa nga ato që merë këtu të mbeten ty, dhe sa nga ato që merë atje të mbeten ty, sa të merë shteti këtu taks nga jo pag, dhe sa të merë shteti Gjerman nga jo pag. Sa kushton atje qeraja shtëpis, dhe sa kushton të jesh këtu që përgjithsisht shqiptarët janë në shtëpinë e tyre, ose në shtëpinë e prindërve, ose qoftë edhe kur kanë një qira. Sa kushton transporti për shkuar nga shtëpia atje tek fabrika dhe për të ardhur këtu nga shtëpia? Dhe pastaj kur hyn në këtë valle edhe një familje, me gruan, me fëmijët, shkolla e fëmijëve etj. Në fund llogaria është pak më ndryshe. Sigurisht që një pjesë e madhe e shqiptarëve e din shumë mirë këtë, që ata që janë jashtë. Dhe shumë prej tyre e bëjnë të sakrificë për fëmijët, që jemi shumë qartë. Jo për veten e tyre, sepse për veten e tyre, për hir të vërtetës, në një moment caktuar ju del më mirë këtu sot sesa atje. Po për fëmijët, për t'i dhënë një shkollë më të mirë, për t'i dhënë një mundësi që këtu nuk janë siç janë atje absolutisht, edhe për të pas një shans shumë më të mirë të një shërbimi shëndetësor, që deri dje këtu ka qenë një katastrofë, sot është ndryshe. Sot është krejt ndryshe. Patjetër ka edhe shumë më mirë dhe unë s'po bëj krahasime të natyre, kështu që gjërat tu ndryshojnë. Ndryshojnë shumë. Nuk dua që t'i vë në pozitë emocionale ata që po më shohin gjithë emocion, se ndërkohë e di dhe kush janë ata që janë kthyer për t'i dhënë mikrofonin dorë, por besoj që të paktën bien dakord me këtë lloj komenti që bëj unë. Edhe pse ndonjëri mund të ketë pasur një arsye personale që është kthyer etj. Po e shikojmë këtë gjë, Olta nuk e përmendi, por duke qenë se ajo ndjek drejt për drejt gjithë sektorin e punës që ka të bëjë me përgjegjësinë e Ministrisë së Financave, trendin e kthimeve, i cili është po ashtu në rritje në raport me të djeshmen. Ndërkohë që pa diskutim ka më shumë largime se sa kthime ende sot që flasim. Arsyeja kryesore pse ne jemi këtu është që të vazhdojmë të përsërisim një thirrje të fortë për biznesin që të ndjeki shëmbullin e më të mirëve, siç është kjo kompani, dhe të vazhdojë rritjen e pagave. Sepse momenti është shumë kritik. Të gjitha shtetet e Europës janë në një moment shumë kritik, kur po vinë pak nga pak faturat e plakjes së popullsisë. Dhe po rritet alarmi për mos përmbushjen e vendeve të punës me krah pune, pasi nuk ka më në Gjermani aq të rinj sa i duhen ekonomisë gjermane për të vazhduar të jetë ajo që është. Dhe për këtë arsye Gjermania, po marr shembull në Gjermani, po kjo është problematika e të gjitha vendeve dhe është një problematikë që do shpërthej fare. Gara për të tërheq krah pune në anën tënde do jetë gara e çdo vendi. Dhe Gjermania po rend prekosh në fakt që të ketë sa më shumë, dhe i duhen miliona, nuk i duhen disa vjetra mira, i duhen miliona që nuk ja jep më dot procesi i lindjeve brënda, nuk ja garanton më. Dhe në 2030-ën
shëmbulli thjesht, Gjermania ka nevojë për 7 milion njerëz jashtë Gjermanisë që të vinë në Gjermani. Pa llogaritur milionat e tjerëve që janë aty dhe që futen në forcat e punës. Tani, si, po ne në ku jemi këtu në këtë pikë? Ne jemi në pikën që duhet, është tani momenti i kthesës madhe dhe fatmirësisht për shumë arsye që s'duhet ju lodh, qeveria ka arritur ta bëj kthesën e madhe pasi ka te i kaluar tërmet, pandemi, gjithë këto problematika që solli lufta, për cilat jemi akoma të shqetësuar dhe për cilat vazhdojmë paguajmë çdo ditë, çdo muaj, që fatura juaj e energjisë të vijë patrazuar, por nuk është se çmimi është kthyer aty ku ishte kur ne filluam subvencionin e faturës. Dhe erdhëm në kushtet kur mund të rrisim pagat dhe kemi filluar një rritje pagash historike, e cila ka nisur tani dhe e cila mbyllet në harkun e një viti nga tani dhe e çon pagën mesatare në sektorin publik 900 euro nga 540 apo 30 që është sot. Që është thuajse një dyfishim i pagës mesatare, por që është gjithë i mbështetur në A, domosdoshmërinë historike të krijimit një fronti rezistence për të penguar rënien e madhe për shkak të rënies kapitalit njerëzor dhe mundësuar nga fakti që mund ta bëjmë sot këtë gjë, sepse kemi pasur larg pamësi dhe kemi arritur të menaxhojmë me sukses gjithë këto kriza dhe njëkohësisht të vazhdojmë ta shtyjmë ekonominë përpara. Se dyshe s'do kishim mundësi. Rritja e pagave nuk është dëshirë. Dëshirë për të rritur pagat ka çdo kryeminist, çdo qeveri në botë, edhe më e keqja. Rritja e pagave është mundësi. E ke apo s'e ke mundësinë? Ka pasur shumë raste historia e planetit që janë rritur pagat thjesht ose janë rritur pagat në mënyrë artificiale, pavarësisht s'ka qenë mundësia dhe pastaj janë hapur gropa shumë të mëdha. Ne i kemi matur shumë mirë hapat dhe prandaj dhe jemi, si thuash, kemi ecur ngadalë në këtë proces me rritje 7%, 10%, 12%, këtu, atje, një vit, një këtu. Tani rritja është masive dhe është në të gjithë horizontin, sepse tani ne mund ta bëjmë të gjë. Sot ne kemi faktikisht kishim pagën minimale më të ulët në rajon, sot e kemi në mesatare, në të tretët në rajon, mos gabojmë, po, dhe do të vazhdojmë të arrisim atë 20.000 lekshin, do të vazhdojmë të arrisim, do të qëmë patjetër 25.000 brënda mandatit, dhe pashkuar të 60.000 nuk mund të flemë gjumë, nuk mund të flemë gjumë, sepse është shumë e qartë që nuk mjafton, është shumë e qartë që nuk mjafton. Mirë po, një nga dy vëndet që është përpara nesh në rajon, që e ka pagën minimale më të lartë, Rrugës, dhe jo shumë larkë në kohë, ka një problem. Do duhet të shmangi një përplasje të madhe me realitetin e një borxhi që rrezikon të dalë jashtë kontrollit, mbi 100%. Ky është risku që nuk duhet marri kur një qeveri e përgjeshme, pavarësisht se njerëzit mund të jenë të pakënaqur që pagat nuk rriten më shumë. Kur, sepse pastaj të kushton shumë më shtrenjtë. Dhe është me shumë rëndësi, s'ka problem, nuk ka problem. Është me shumë rëndësi që në këtë pjesë ne të jemi bashkë me biznesin. Ne nuk mundet do të imponojmë biznesit se çfarë paga është vëri, sepse kemi zgjedhur një sistem ku liritë ekonomike dhe përcaktimin e pagave lojtarët e tregut e bëjnë vetë. Por ne nuk mund të pranojmë.
që të rrim pa bërë asgjë, nëse bizneset, apo me ato biznese, mos u shqetësoni, nuk ka problem. Ok. Nëse me ato biznese që vazhdojnë, ta konsiderojnë aftësi konkuruese numër një, pagën e ullët. Dhe konsiderojnë krahun e lirë të punës si aftësi konkuruese, duke nxjerr produkte që kanë kosto më të ullët, si rezultat i mos pagesës së duhur të punojnë. Kjo ka qenë një fazë e historisë ekonomisë sonë, por sot nuk më vazhdon të funksionojnë më dot në ratë parë. Sepse le të marrim fasonët. Kur janë krijuar, kur industria fasonës është krijuar, ka qenë në Shqipëri tjetër. Dhe gratë që kanë hyrë në ato fabrika, kanë qenë vajza të reja, gratë të reja, të një kohë që ishte komplet tjetër. Sot, atyre ju ka ardhur koha që të dalin pension pak nga pak. Tani më thoni ju mua, nëse një zonjë nga spitala, e cila sot është në moshën për të dalë në pension, dhe ka punuar gjithë këto 30 vjetë e kusur në i fason, del në pension. Një vajzë nga spitala që është në kërkim një pune, shkon aty të ullet të makina qepse për një pag 25.000 lek, 20.000 lek, 34.000 lek, si që është dhe tani, se tani hynë në fuqi në prill, ka hynë në fuqi do me thënë, dhe kjo është paga e parë 20.000 lek, unë nuk mendoj se ka. Kështu që e shef, e pristin të më ndodhë dhe mua, i ndodhë i dikuj tjetër. Shku është kjo punë, së kemi që apim. Më së kime rakë. Mua nuk ka për të më ndodhë. Për ata që në ndjekin është fjallë për të karikët plastike që i kanë këmbët këshu si sigur dridhen këmbët dhe gjithë duke pasë se zdo më bandë dhe do të kariga mua, po unë me karigen u mora vesh në i moment që levizi. Më shu i tani s'po leviz më. Më digjoj e tani po rri i qetë. E po ndimoj dhe unë se po rri pak si... Nuk ka shansë që ta zëndësosh kolaj. Madje shumë vështirë. Tani do thoni ju, po mirë, kjo biznes fason, gjdo bëjë, se si dalin logaritë. Duhet të bëj që ti dalin logaritë, që do thot duhet ndroj lojen, që do thot duhet shkoj nga ajo puna bazike që ka bërë, në i pun me cikl të mbyllur, made in Albania, e tjerë, tjerë. Dhe kjo që them nuk është diçka që unë e kam parë jashtë, e kam parë këtu, ka fabrika, që kanë nisur fason dhe që sot janë në një tjetër nivel dhe i kanë pagat më të larta. Ndërko, ne si do qofë do t'i marim disa masa. Dhe për shëmbull, mund të pranohet që një kompani ndërtimi të ngjisë si punojësit në skel, dimër e verë, dhe kur vjen puna aty të deklaroj pak minimale. Se e pare njërë nuk është e vërtet, se problemi pagës ka dhe një element tjetër. Një element i pagës sot është që t'japin pak, dhe element i tjetër është që një pjesë t'japin në të zezë. Se nuk hyp një në skelë sot të suvatoj kadin e gjasht me 34.000 lek, kjo nuk diskutohet. Që do thot që i shkruan 34.000 lek, dhe i jep 60, 65, 70, si pas kualifikimit, deri dhe më shumë.
Këtë ne nuk kemi ta lejuar më. Si do bëjmë ne? Ne nuk do t'i japim më asnjë kontratë publike dhe asnjë leje ndërtimi kompanive ndërtimit që nuk kanë paga dinjitoze sipas niveleve që ne i dim shumë mirë. Se Shqipëria është vend i vogël, dihen gjithë. E ke punonjësin, i ke paguam punëtorët me 35.000 lek, apo me 20.000 lek minimale, vazhdo paguaj, nuk të ndalon do të qeveria dhe shteti në këtë sistem që ti ta bësh të gjë. Por ama, qeveria mund vendosi që ty nuk t'jep asnjë mundësin të futesh në tender fare. Nuk t'jep mundësin të marrësh leje ndërtimi, kështu që ti pastaj shife bëj. Dhe as nën kontraktor nuk mund t'jesh me paga që janë abuzive ndaj punojësve. Sot punojësi, punëtori i të gjitha kategorive është pa diskutim prioriteti numër një ekonomik, social, strategjik, kombëtar i qeverisë tonë, sepse kjo kohë është e tillë. Dhe në këtë kohë ne do të veprojmë kështu. Dhe kështu do bëjmë me sektor tjerë, me kompaninë në sektor tjerë që me cilat do duhet të ndërtojmë këtë proces. E fundit, duke qënë se këtu ka dhe si përmarës të turizmit. Miqtë e mi kemi bërë dhe do bëjmë jashtëzakonisht shumë për turizmin dhe unë po ju them që Shqipëria 2030 do jetë kampione e Ballkanit në turizm. Dhe po ju them që problemi i madh që ne do kemi do të jetë jo a do kemi turist, po sa mirë do t'i trajtojmë kërkesat e tyre, që nga kërkesa për shtretër që do të rritet çdo vit deri te kërkesa për çdo detaj në shërbim. Dhe jo vetëm kaq, por në varësi nga çfarë do bëni ju bashkë me ne, të ardhurat do të rriten shumë më tepër se ç'janë sot, sepse juve do të jeni në gjendje të rrisni çmimet për turistët e huaj dhe jo thjesht disa paketa all inclusive që janë aty aty. Dhe ju e dini shumë mirë që një nga arsyet pse juve po zhvillohen dhe pse industria turistike në Shqipëri po zhvillohet dhe hoteleria po zhvillohet është që është trajtimi veçantë me një TVSH të veçantë që është më ulta në Europë dhe në rajon. Dhe ne e kemi bërë me qëllim sepse jemi në turizëm në Champions League. Konkurojmë me Greqinë, që është si Reali Madridin në futbol, kur vjen puna për turizëm. Konkurojmë me Italinë, që është si Barcelona në futbol, kur vjen puna për turizëm. Konkurojmë me Kroacinë, që është si Chelsea në futbol, kur vjen puna për turizëm. Konkurojmë me Malnezi, që është si Juventusi në futbol, kur vjen puna për turizëm. Dhe si do konkurojmë ne me këta duke luajtur si Teuta? Dhe për këtë arsye një nga gjërat që bëm, se nuk mjafton se mund të kesh detin, mund të kesh diellin, mund të kesh rërën, mund të kesh gjitha këto, por puna është pjesa tjetër, shërbimet. Turizmi është shërbime. Në Spanjë, si të konkurrojmë me Spanjë? Gjithë mes dheu. Dhe prandaj bëm këtë TVSH, por ama. Që ne të kemi 7 milionë kusur turist. Që ne të kemi të ardhura që janë miliarda dhe do të bëhen edhe më shumë miliard. Që ne të kemi në muajin mars, kur ishte panajiri i Berlinit që ishim ne, zyrtarisht 84% të shtretërve të zënë, të prenotuar nga majin shtator, që ju, sa herë ju takojmë, problemin e parë të keni
njerëzit, kraun e punës, dhe që në deklarime pastaj, ne të na deklarohen me pak minimale, gjysma, kjo nuk shko. Se nuk po them për pjesën tjetër të mos deklarimit të plot dhe të duhur dhe të sakt të dhomave. Kjo nuk shkon. Sepse ne edhim shumë mirë, edhim ne, edhini ju që ju nuk keni punojnës me pak minimale. Nuk keni. Nuk, as pastruses keni ju me 34.000 lek. Në hotelet e Durrësit. Nuk ekziston. Se s'vjen njëri të pastroje për 34.000 lek. Harrove. Kjo nuk ekziston. Ju i keni me paga shumë më të mira. Çështja është që nuk dorëzohem, jo, mos kimë rak. Shef Karrige, më shumë dëgjoj mua. Me gjithë pjesa do të kaloj tani, po merrem me turizmin. Çështja është që këtu duhet një është duhet i mirë kuptim se nuk kjo nuk se është kollaj që nisim inspektime, vëm gjoba e bababume, babame, po është rrugë e shkurtër që na nxjerr pak më gjatë. Kurse rrugë pak më e gjatë, po që na nxjerr më shkurt është që të kuptojnë të gjithë sipërmarrësit që ky është i prioritet strategjik kombëtar. Është i moment që duhet realisht menduar në mënyrë patriotike, sepse nuk duhet vi momenti që sipërmarrja të gjendet si ai që tha po çfar po që pas ka qenë kjo gamorim, sa mësohë, mos me hongër, më ngordi. Nuk duhet vija i moment. Dhe kjeni parasysh që është, kemi hy në një kohë, në kohë në një lufte për mish njeriu. Realisht, për e them, vëndë e zhvilluara do të bëjnë çmos të thithin sa më shumë njerëz. Nuk ka, ku t'i gjenë? Ata nuk lindin më. Si t'i zëvëndsojnë? Kështu që ne duhet me pa tjetër, jo vetëm një mos humbim krahapune më shumë, po dhe të fillojmë të sjedhim mbrapsht krahapune për gjithë ato arsye që tash për parë dhe që i kanë sjellë disa nga ata çuna këtu mbrapsht basi kanë hikë. Se kanë qënë këtu në Terezi, kanë thënë për i ta provojë e herë. E kanë vajtë, kanë provu, e kanë rëtu mbrapsht. Po kanë arë mbrapsht sepse këta e kanë një vënd pune këtu që paguhet në mënyrë dinjitose. Sot nuk jemi ne në fazën akoma i di themi shqiptarëve që janë jashtë, ore ktheuni, ore. Ktheuni se së ja vlen. Ata këta po, këta kthehen dhe janë më mirë këtu. Dhe këtë duhet bëjmë bizneset. Se edhe ajo që tha Ani është ana tjetër e medaljes, se domun historia që gjithë duan të vinë punojnë në shtet. Ka aspektin e mungesë informacionit, po ka dhe aspektin e idejës që në shtetë përshkoj, marri pak të mirë, edhe në zyrë luj me letra në kompjuter, edhe pasaj dake kafja dhe flasë për politikë. Ka dhe këtë element. Pavarësisht se rritja e pagave motivon më shumë. Kjo ishte paga shumë ajo që deshim të ndani me ju. Pak në minimale, ne do të arrisim për sri, thash, por nuk është thjesht kjo. Nuk është thjesht kjo. Rritja e pagave, dhe duhet me konceptu jetën në këtë moment që edhe si kur të dalësh barazim, ke bërgjën e duhur, nëse ti i ke dhënë punojnës dhe më shumë, sepse ke garantuar të nesërmen. Dhe ndërkohë duke përmirësu proceset, ti do të fitosh më shumë nesërës. Këta punojnës që ti i paguan më mirë, që ti i garanton, do javi një edhe për ty. Dhe për kompaninë, dhe për hotelin, dhe për fabrikën, dhe do t'jenë shumë më performus. Do t'jenë shumë më të gatshëm të trajnohen, do t'jenë shumë më të gatshëm të zhvillojnë kapacitetin e tyre, dhe ti do marrësh prej tyre më tepër. Shumë e thjesht. Natyrisht që kjo kërkon një moment shtrëngimi, dhe do t'a heqësh pak më shumë nga fitimi jotë.
E hiq pak më shumë nga fitimi jot. Do ta konceptosh në një moment jetën edhe pa shku për pushime në Marbella. Për shembull, për një vit, për dy, për tre, se do pagush më mirë punojse. Faleminderit. Nëse dikush ka diçka për të thënë, për të ndarë, për të shprehur, jo, mos i ngacmo çunat me, a do flasim, mirë, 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 shumë mirë, shumë mirë, tash mos kishte emocione. A duhet të më gom? A? Apo ullur? Të më gom ullur, përshëndetje një. Shiko, unë them që ti i rinë kom gjithë ditën më mirë ullë, them unë, po deshe të qosh. Ok, faleminderit. Edhe karrija jote që ka komplet e bindur ndaj teje, kështu që rri ul më mirë. Faleminderit. Atëherë unë quhem Samir Boshnjaku. Dhe në vitin 2019 jam kthyer nga emigrimi. Jo sepse pretendoja gjë diçka më tepër, por sepse krijova një familje që më duhet isha këtu më të. Vazhdo, vazhdo. Kam ndruar disa punë, nuk është se është punë e parë dhe e fundit, por ta kisha gjetë që në fillim kohës time kur punoja këtë punë, nuk do të kisha nevojë më shku për jashtë, asë nuk do kisha lëviz nga vëndi. Dhe më thonë, pak... Ore pse u ktheve, këtë thuj. A, unë ta... Me që mërë fjarë, na thuj pse u ktheve. Ti po ndroje karriken, pra ne nuk më kënë gjumë. Ky është përfundimisht demokrat. Arsyeja sepse u ktheva ishte, sepse krijova familjen time dhe doja të isha gjithmonë këtu pranë familjes time. Po pse nuk e mërë familjen atje? Sepse isha vetë pa letra dhe si ishin mundësit që do merë. A, bra, si ishin mundësit. Jo vetëm letrat, po e pej që ishte më vështirë. Si ishin mundësit që do merë. Qartë, qartë, qartë. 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 Ka në një nga zotnit e nga këta që deklarojnë atë më pak se sa që paguin punojnësit. Përshme ullu, ullu, më sta prishim, ullu, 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 ullu. Ullu, rirat, ullu. Shiko, unë duhet të ngrijem se jam i datës 4 korik edhe unë. Kështu që njëri të ri ullur dhe unë të ngrijem kemë. Që e mrako paja. Po t'ishtë 4 koriku duhet të rish ullu, ullu. Vej qëtë. Urdi. Që e mrako paja, jam kësuer nga emigrimi, që kur ju erë në pushtet, dhe jam e fatë ju ktheva që ndjeva të kju që Shqipërinë të aqonin për para. Unë jam në fushën energjisë fotovoltaike, në të cilën unë deshën vite nga fundi 2013 dhe në 2017 sa u krijuan pjesët ligjore, dhe unë duat të dalë të pjesa e konkurimit me Spanjën, Greqinë, Italinë dhe tjera. Ti mundesh që Shqipëria të konkurojë në fushën energjisë elektrike, të ketë prodhim Shqipëria dhe të rriten në rrogat me 1500 euro dhe në 3000 euro për se cilin nga ne. Unë mendoj se ecurin e kësaj ti e ke fuksuar shumë të qartë. Ma zbërthe pak të se është dhe të ministre këtu që është shumë edhe dhënë bas shifrave dhe si do të ndodhi kjo që... Si do të ndodhi kjo, po. Jo, si do të ndodhi kjo si rezultati që do bëjmë ne me energjinë. Si e shef, si do të ndodhi kjo? Shqipëria ka një fat që shtrihet një vend geografik spektakolar me 300 ditë diell, që do të thot, unë do të kaloj për një kilovat dhe pasaj logarit zvendësimin se do i bëj vetë. Një kilovat i instaluar do arrit në japi në vlerë mundërtare rreth 4.000 euro, e cila kosto është më pak se 600 euro. Unë mendoj se Shqipëria ka vende dhe kullota shumë për të bërë parqe, duke u dhe në biznesmenve shqiptarë,
prodhimi të ngelet në Shqipëri. Euro të ngelet në Shqipëri. Duke ngelur euro në Shqipëri, të jesh i sigurt që ti do jesh kryeministër edhe për 30 vjet. Tani, shumë faleminderit. Shiko, ti je sipërmarrës në fushën e energjisë fotovoltaike. Unë nuk jam ekspert energjie, por për shkak të detyrës më duhet të mësoj. Dhe kur flas, flas ato që kam mësuar, nuk përpiqem gjithmonë që kur flas për fusha që nuk janë fushat e mia si person. Unë jam artist, nuk jam inxhinier, nuk jam ekonomist, mësoj. Së ndryshe, dhe këtu ke edhe çelën që është prej vitesh në sektor. Dhe kjo që the, më kujtoj pak atë që thonë njerëzit në përgjithësi që Shqipëria ka ujë, ka burime ujore të pafundme dhe nuk ka nevojë të blej energji. Mirë po e vërteta nuk është kështu, sepse në tek priza dhe tek qelësi i dritave, energjin nuk e sjell uji, e sjell një sistem i tërë nga hidrocentrali deri tek shtëpia. Dhe që ne të kemi drita në shtëpi, ashtu siç njerëzit mendojnë, duke qenë se jemi të pasur me ujë, ne duhet kemi një kapacitet të sistemit, ishtë ishtë diçka krejt tjetër nga të pasurit ujë. Vim të solari, të energjia diellore. Pioneri, ose vëndi pionier, ose pionierja, si doni, e energjisë diellore, ka qenë Pulja. Pulja, vite më parë, një guvernator komunist, i partisë komuniste, ndërmori njëri inovatore tjerë, ndërmori një proces të transformimi dhe fliste eksaktësisht kështu. Ne kemi fusha tëra dispozicion, kemi diell 320 ditë vitit, ne nuk kemi nevojë të përdorim fosile, nuk kemi nevojë të përdorim gaz, ne na mjafton dielli për të qenë jo vetëm autosuficient, por dhe për të shitur të tjerëve. Mirë po, dhe filloj një val investimesh dhe edhe me këtë komponent, biznesmenët e rajonit Puljas dhe të tjerë në Itali, biznesmenët tanë, biznesmenët vëndas, dhe Pulja ra në një grop ku filloi çmontimi i paneleve, sepse nuk funksionon. Pse nuk funksionon? Se ti mund ta prodhosh, po, e vë panelet e prodhon, ku do e shesh? Kujt do e shesh? Sepse duhet një sistem i tërë mbrapa. Dhe në atë kohë nuk ishte ende bateri. Sot kanë filluar dhe baterit. Por baterit ka një kosto shumë të lartë, siç e diti më mirë se unë, sot. Do filloj të bjerë kosto, sepse kjo energji është një energji që ti mund të prodhosh me shumicë ditën.
Kur ti e mirë po, ja që ditën konsumi është më i ulët. Energjia duhet më shumë në mbrëmje. Energjia duhet më shumë kur është ftohtë. Patjetër duhet edhe ditën kur është vap, por të gjitha këto balanca për të garantuar të çojnë në konkluzionin që jo, ne nuk mundet dot që çdo kullot e çdo rafshnalt ta kthejmë në panele. Nuk mundet dot. Duhet ajo që po bëjmë një politike kombinuar, sepse ka dhe një tjetër, jo në Shqipëri, fërova ta them këtë, nga ato që kam mësuar gjithmonë, jo në Shqipëri, po edhe në Amerikë, nuk e bëjnë dot, se do e këshën bërë. Po të ishte ka që thjesht, do të bënë në vëndet e tjera. Edhe në Spanjë, nuk e bëjnë dot këshu. Spanja është kampiona në këtë fush, ti e di shumë. Nuk e bëjnë dot. Dhe nuk ju prodhon këtë gjë që thua ti. Sepse, ka dhe një element tjetër, që rrjeti nuk e mban këtë lloj qasje. Nuk e mban. Pse mos vendosim ne panele fotovoltaike në mbi të gjitha pallatet, edhe themi, ok, ja ku janë, mbushim me panele, merrni, shfrytëzoni, nuk funksionon. Domthonë, kjo është korniza. Në, tash po të hymë më shumë në bisedë teknike, aty unë nuk jam më pastaj njeriu i durë. Zotë kryeministër, pse konkuron rajonin? Falet ujit, ujë dhe diell, Shqipëria do numri 1. Prit, prit. Të tjerë nuk e kanë ujë. Prit, prit. Dakor, pra, po ti the, mjafton të bëjmë panele dhe jemi... Patjetër që duhet shumë punë, po i ke shpatullat për të bërë këtë punë. Prit, tani, ajo që po bëjmë ne, do të na çojë aty ku ne duhet shkojmë. Tek Shqipëria eksportuese neto energjisë. Pra ne mos blejmë më energji. Kjo është e mundur, po. Po unë të kundështoha më shumë atë idejnë që hajde mbjellim me panele dhe do na shkojnë rrogat 3000 euro. Nuk ka lidhje, nuk ndodh kjo. Ne që na shkojnë rrogat 3000 euro, na duhen ca gjëra të tjera. Tani, patjetër që është e rëndësishme që të fitojmë pavarësinë plotë energjetike, dhe ne do të fitojmë pavarësinë energjetike, jemi në atë rrugë, sepse kemi tre komponente. I pari komponent që na pengon ne që nga ujit marim maksimumin, është mungesa e skavicës. Që na bën që në infrastrukturën më të madhe të vendit, lartë në kaskadën e Drinit, ne të mos marim maksimumin, sepse kur ka shumë shi dhe ka shumë prurin, ne duhet a derdhim. Se s'kemi ku e rezervojmë. Skavica do tjetë rezerva e kaskadës. Pra ujin e tepër, t'i lë atje. Nuk e derdh dhe e ke kur të duhet. Kur nuk ka shumë prurje, ne duhet të importojmë se s'kemi rezervën. Pra nuk e kemi skavica. Skavica do të na bëjë një kompensim të madh në këtë pikë e para. E dyta, kemi dy parqe të mëdha fotovoltaike që janë me francezët në Karavasta dhe këtu në zonën e spitalës, që është i dyti që është në procesin e përgatitjes kantierit. Kemi pjesën e sipërmarrjeve të paneleve, sepse ka ndërkohë ka që po bëhen, domethënë nuk kundërshtoj në atë pikë, sipërmarrja e paneleve që do të prodhoj ekstra dhe me sasira të konsiderueshme. Ka filluar, ne ishim në njërën poshtë në zonën e Fierit, që është e para që ka filluar kongres, jo e para, po është një tjetër në zonën e Kolonjës, janë të tjera që janë proces, me 50 mega, 70 mega, 100 mega, kështu që ne po krijojmë një bezlot shumë të mirë. Kemi dhe energjinë e erës, është bër ankandi i parë hibrid, dhe kemi dhe një tjetër element, që përse më bën vajza me dorë gjatë gjithë kohës, këtu,
por që është një element, është një element plotësus, por nuk është determinant, është determinant për atë që, për ata që e përdorin, siç është vendosja e paneleve. Jo, Joli do të thotë që është po pra një kolega tona që po vendosen këtu lart. Po pra po po. Por para 3 vjet, para 3 vjetësh ka qenë në Dibër, ku sot investimi që është bërë para 3 vjetësh ka larë, ka kthyer lekt e hedhur. Siç dhe zotria, për 3 vjet do i vaje lekt mbrapsht. Po pra po po. Dhe automatikisht e ka mundsinë që rrogën të arrisë edhe po pra po po. 500.000 lekë të tjera. Po po. Por, zotria, këtu, po bën atë që duhet a bëjnë dhe të tjerët, nuk ka kërkuar nga shteti asgjë. Nuk ka thënë që, se pjesa më e madhe që a thonë, thonë, unë ta bëju me panele lartë, por ti të ma blesh atë që s'më duhet mua, ajo, kështu s'ka. Këtë se bën atë i vënd. Zotria po e bën me panele lartë, duke qënë se konsumin e ka kryesor e ka ditën, edhe brenda 2 vjetësh gjysëm, 3 vjetësh do ta laj investimin dhe pastaj do ta ketë energjinë. Jo, këtu gjej rastin, falenderoj për miratimin e ligjit vjetor. Matja vjetore ishte ajo që e dura që kësta po keni marrë në orë, ne kemi bërë shumë gjëra të mira, po unë nuk po i numëroj këtu tash. Po flasim për këtë. Kështu që faleminderit se na hapë këtë bisedë për ta pas edhe qartësi në këtë pikë. Përshëndetje, thjesht për të plotësuar pak të dhënat e projektit. Unë jam Joli Delimeta nga Solaron. Jam e vetmja sipërmarrëse në sektorin e energjisë femër, de facto deri tani. Unë jam një nga ato të rikthyerit, në fakt. Jam kam studiuar në Kanada për inxhinieri dhe tashmë kam stafin tim prej 10 punonjësish. Ne nuk kemi pak 40.000. Një ndër personat më kryesor ka pak 1.000 euro, që është në Tiranë. Në lidhje me projektin, doja të thoja dy gjëra shumë të shkurtra, duke falenderuar shumë proletarin që na mbështeti, që këtu e 5-6 vite për para. I thashtë ju mërë, po pësë ta në më nëmën proletar, kam lindë me i majta. Ne jemi duke prodhuar energji elektrike, të tre këto objekte janë parashikuar të prodhojnë të gjithë energjinë elektrike që ata konsumojnë, pra industria këtu, jo vetëm që do jetë made in Albania, po do jetë made in Albania me energji të rënovushme nga dielli, sepse janë 100% me vetëm mjaftueshmëri energjetike. Për kuriozitetin tuaj, janë mbi 4 kamion me panele që janë instaluar në këtë projekt, janë mbi 24.000 metra kabel, janë kilometra të tëra qelizash fotovoltaike, që është sa rruga Gjavzota i Tiranë vajtja ardhja. Gjithashtu, kurse e rreth 70 ton CO2 çdo vit. Për t'ju dhënë një ide, 70 ton CO2 do të thot afërsisht mbi luajnë rolin e mbi 30.000 pemve në vit. Kjo është ekuivalentja e dioksidit karbonit ose e 40 kontenierve. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit edhe respekt e shumë. Mirë që mos të fillojnë punëtorët e proletarit mpijen nga qëndrimi gjatë ulur, edhe që ju tjerët që si zakonisht nuk humni asnjë drek, mos mbedeni pa drekën tuaj, unë po ju lë me kaq, ne po ju lë me kaq edhe po vazhdojmë me pjesën tonë, ju me pjesën tuaj. Shumë faleminderit, shumë respekt edhe për gjithë ju.